Mbretëria e bashkuar ka njësur testimin e dy ilacheve kundër malarjas në Brighton dhe Oxford për të parë nëse parandalojnë COVID-19. Klorokina dhe hidroksi. Klorokina do të jepet më shumë se 20.000 punojnës të shëndetsis nga Evropa, Afrika, Azia dhe Amerika e Jugut, si pjesë një nisme globale për të parë efekt shmërinë e kti trajtimi. Të gjithë pjesëmarsit janë antarë stafi mes bluzave të bardha, të cilët kanë kontakt të vazhdueshëm me pacient të infektuar nga COVID-19. Pjesëmarsit e parë në Britaninë e madhe do të trajtohen me klorokin dhe hidroxiklorokin për tre muaj. Kështet synon të kryoj 25 zona testimi në të gjithë territorin e ti dhe rezultati pritet të bëhet publik në fund të vitit. Në këtë eksperiment mund të marrin pjesë të gjithë punonjësit e shëndetësisë për sa kohë nuk janë diagnostikuar me koronavirus. Një ndër e këtij eksperimenti global është të përcaktojnë nëse këto dy ilaçe sjellin më shumë benefite apo dëmtojnë trupin e njerëzit gjatë luftës kundër koronavirusit të ri. Klorokina dhe hidroxiklorokina mund të reduktojnë temperaturën e lartë dhe inflamacionin dhe të dyja përdorën për trajtime kunder malarias. Gjithashtu regulojnë kunder përgjigjen imunitare të trupit të njeriut. Kjo vëmendje e madhe të këto medikamente mund të rezikoj furnizimet për pacientët me sëmundjet të tjera që e kanë të nevojshme trajtimin me klorokin dhe hidroxiklorokin.